Thatë që i ka ra tash LDK-s 60% i programit? Me largimin e masave? Po deri tash, po LDK ka folë veç për sanksione. Po për sanksione dhe pjesa tjetër e programit është rikthimi i veriut ku ka qenë. Jo, nuk e di që ka pas dikujt LDK-ja rikthimin e veriut që ka qenë. Po ka deklaru publikisht, nënkryetari i LDK-s ka deklaru publikisht që një qeveri normale do duhej... I kemi fjalën të deklaratë e Hikmete Bajramit. Me rikthy veriun ku ka qenë, kohën e Edita Tahirit. Nëse kush ka memorie në Kosovë, e din që... E ka thonë, po mund të ka mujtë qenë, po Lumirin i din... Kohën e Edita Tahirit, veriu ka qenë... Veriu ka qenë 100% Serbi, sa i përket aspektit politik. Unë nuk jam dakord që për 200 milion dolar apo euro ta lejoj Serbinë deri te ura e Ibrit, nuk jam dakord. Po, a ju liron prej përgjegjësisë largimi i masave, mas sa mujve? Largimi i masave... A ju largon përgjegjësinë? Jo, unë jam shumë i gëzuar. Për emrimin e këtyre masave, juve si koalicion qeverisës, ju që keni pas qeverinë, a ju largon prej përgjegjësisë mujt e humbur nën masa, milionat e humbur? Ato. Rikthehen ato, rikthehen. Po 17% e tokës nuk e rikthej kurrë. Po, Me na pas marrë kështu. Ato.